Dilindjen është me 31 vjetar. Vjetar. Po, natën e vitit 3. Natën e vitit 3, sepse lexova në një shkrim, domethënë që ndërkohë që nuk e kam festuar asnjëherë se të gjithë festojnë vitin e ri, nuk festojnë dilindjen time. Asnjëherë. Jo, sigurisht bëhen për shkak të urimet, bëhen urimet, edhe viti i ri është një në këtë pozicion, është një ditë më shumë ku je impenjuar, po. Po në ndonjë nga ditëlindjet e vajzave ke munguar? Jo, jam përpjekur. Jam përpjekur të jem aty. Nuk e munguar. Ja. Hera e fundit që mund ta kesh bërë maman që ke gatuar, i ke dhënë ata aromën shtëpisë, ke gatuar për bashortën, për vajzat. U bë pa kohë që nuk gatuaj, kam një ndim në shtëpi. Themi ndonjëherë që është keq të jetosh me të tjerës, zakonisht tash ti familja është shumë e mbyllur dhe e vogël, unë them që gjithmonë është mirë kur ke në shtëpi dikë që të ndihmon, kështu që unë kam fatin që kam dikë që më ndihmon në shtëpi dhe nuk kam gatuar kohët e fundit, por më pëlqen shumë të gatuaj dhe gatuaj shumë mirë. Vërtet. Për shembull, një pjatë ku e shpreh. Për shembull, eksperimentoj, huazoj, po themi, pjatat italiane më pëlqejnë, pastat i bëj shumë të mira, gjithashtu edhe pjatat tjera që kanë të bëjnë me mishrat, se në familje i konsumojnë pak, edhe pse kemi reduktuar kohët e fundit. Kështu që pula bëhet në shumë mënyra në shtëpinë time.